Në ambientet e Universitetit Aleksandër Mojsiu kanë votuar para ditën e sotme dy nga kandidatët për deputet të qarkut Durrës, Klodiana Spahiu e Partisë Socialiste dhe Oert Bylukbashi i Partisë Demokratike. Të renditur të katërtit në listat përkatëse, këtë të diel dy kandidatët nuk i ka bashkuar vetëm numri, por edhe apeli drejtuar bashkëqytetarëve që të marrin pjesë në këtë proces zgjedhor për të shprehur vullnetin e tyre. Me dita e votimit besoj që për gjithë shqiptarët është ndër ditët që i bëjmë thirrje të gjithëve që të vinë të votojnë, sepse data 25 kalon dhe ne pra do të jemi gjithë bashkë për të mirën e vendit, për të mirën e gjithë shqiptarëve. Sot është një ditë e rëndësishme për gjithë shqiptarët. Është një moment ku gjithë shqiptarët kanë mundësi që të votojnë të lirë për të vendosur fatin e tyre. 25 prilli do të jetë dita e ndryshimit për Shqipërinë e 10 vjeçarit të ardhshëm. Me votën e tyre shqiptarët do ta bëjnë këtë sot realitet.